sepse unë pata uri e më dhat të ha. Pata etje e më dhat të pi. I hua isha e më morët në shtëpi. I zhveshur e më veshët. U sëmura dhe erdhët të më shihni. Isha në burg dhe erdhët tek unë. E quajn menz, por në thelp rezaton mirësi dhe dashuri. Këtu mblidhen të gjithë ata që ka nevojë për një vakt të ngrohtë, ndoshta vakti vetëm në ditë. Është ora 9 e mëngjesit, kush kalon pranë shkollës së kuqe do të përballet aty me 10 persona në radhë. Njerëzit aty janë të familiarizuar me atë Nikolën, i cili u gjendet pranë në ditë të vështira, ndoshta është i vetmi që u jep këshill e fjalë të ngrohta atyre që u mungojnë. Historitë dhe problemet e tyre janë të ndryshme, por të gjithë i bashkon nevoja për të ngrënë një vakt të ngrohtë. At Nikola qëndron gjatë gjithë kohës në mens, duke u shërbyer këtyre personave. Ai kujdeset që nga tenxheret e mëdha të shpërndahet edhe luga e fundit e gjellës. Flet me njerëzit, i këshillon, i thot fjalë të ëmbla zemre. Mua personalisht më pëlqen, se po fluj, se po për dita, ashtu kam probleme. Pa, jeton e vetëm? Jeton e vetëm, jam në jardhur nga emigrimi. Pa. Kam gjetë një ashtu, më pëlqen. Shumë mirë. Në 100 veta, të vinë 100 veta, javim bukë. Pa, qëfar besimi keni? Unë besim, jam musliman, po besoj të gjitha për, se i zotësht. Normalisht, po. Se mu në shkoj dhe në përshëqata tjera, këtu ka 4-5 veta, i bëjnë një zbet i 100 vetave. Atje ka 100 veta, edhe u bëjnë një zbet 10 vetave. A, këptaj. Edhe për këtë kam shumë aspekt për këtë... Atë Nikolën. Ti slush për nej problem në bogur të azil, për shumë mund i kam thëmë. I kam thëmë për sytë, një kajtek, një kam thëmë. Këto i ka janë të mërgullush me këto. Zonjat. Gatuajnë, bëjnë, 100 veta vinë këtu dhe këto së bëjnë lave. Këqindët e tjera është e kundër ta. E kuptaj. Këqindët e tjera. Këtu 4 veta ka ati kola edhe është... Për unë jam i knajtë për vete. Falimderit ju bëftë mirë. Në guzhinë po gatuhen, gjellët e ditës. Aty gjenden zonjat që shërbejnë pa u lodhur prej vitesh. Njëra nga ato është zonja Zhani. Ajo ka 17 vite që punon në mensën shërbimi i dashuris. Ja çfarë tha zonja Zhani për mikrofonin e radios Ngjallja. Sa vite ke këtu? Unë kam 17 vjet. Që nga viti? 2005, që e kemi hapur. Ju jeni ndër të parat? Nga të parat, po. Keni të ndani një eksperiencë nga fillimi dhe deri sot, si ka ndryshu koha me njerëzit? Po, ka ndryshu shumë, se ja, tani janë më... Janë shtuar? Janë shtuar dhe janë shtuar më shumë. Nuk se duhet kesh një zemër të fortë për të punuar këtu, sepse shikoni shumë njerëz që jo vetëm
pjesën ushqimore që e kanë problem, po kanë edhe probleme edhe kanë edhe problem, po ne domun këtu na sjellin dhe gjëra të tjera domun. Ju japim dhe rroba. Domun çfarë bëjmë ju japim. Domun e dim që kush është më jemi familiarizuar pak a shumë. I njohim kështu, domun edhe me emra nga ti. I njohim, e dim sa çka kanë në shtëpi, domun se un kam 17 vjet, un jam më kështu dhe i njoh. Edhe më njohim, po që më sa po vjen dhe më e vështirë po bëhet. Sa po vjen të përshtohen më shumë. Duke qenë se përmendëm që jeni si një familje që njihni, keni ndonjë rast tipik që vërtet ka lënë ka prekur shumë shpirtërisht? Kemi plot. Ka, janë disa që vërtet të vjen shumë keq. Janë ca që i kemi vajtë në përshpia. Jo, unë po, më përpara kishëm dhe një anisatore tjetër, vente në përshpia që i shikonte që sa gjendjen e tyre. Se tani nuk janë bërraj shumë që nuk mundemi t'i shkojmë. Nuk kemi në zonë nuk i ashtë, po i dim, do më në to, paka shumë. Mirë, të këputemi pak nga kjo pjesa shpirtërore, sepse realisht është realiteti vështirë për të gjithë. Në thuaj pak specialitetet e tua, çfarë ke dëshirë më shumë, çfarë ju pëlqen që një diçka që ti e gatuan me shumë dashuri për ta njerëz? Të gjitha me shumë dashuri. Ju e gatuan çat kemi. Aha. Ne gatuam çat na jepet mundësia. I bëjmë të gjitha, nuk është po. Jeni ato që kujdeseni që deri në lugën e fundit të shpërndahet. Të shpërndahet të gjitha, të gjitha, do çdo gjë ju japim me çfarë Prandaj kemi thënë që kjo nuk është thjesht një mens, por është një shtëpisë e vogël që nga buron dashuria. E zënë janë ju falenderoj shumë. Faleminderit ju. Pjesë dhe ju uroj vetëm pa lodhje në punën tuaj të përditshme. Faleminderit. Ka edhe të tjerë vullnetar të kishës të cilët punojnë duke u shërbyer të gjithëve me respekt, dashuri dhe dinjitet. Racionet e ushqimit shpërndahen ndërsa një pjesë u shërbehet brenda ambienteve të mensës. Çdo kush merr aq racione sa kërkon, të moshuar, të sëmur e të pastre, të cilët jetojnë me paratë e pakta të ndihmës ekonomike apo të kempit. Në vazhdim do të ndiqni intervistën e zhvilluar me atë Nikola Kodelin në studion e Radios Ngjallja. Miqtë e Radios Ngjallja, përshëndetje dhe mirëseerdhët në emisionin intervista e ditës, ku sot do të flasim për mensën shërbimi dashurisë. E quajnë mens, por në thelb rrezaton për kujdesje, dashuri dhe ngrohtësi njerëzore, quhet mensa shërbimi i dashurisë. Tirana e 1 milion banorëve ka shumë të varfër, që përpiqen të sigurojnë ushqimin e përditshëm për të mbijetuar. Këtu gjejmë një ambient të pastër, mikpritës dhe një drekë të ngrohtë. Vullnetarët e Kishës Ortodokse të Shqipërisë punojnë me përkushtim duke i drejtuar të gjithë me respekt, dashuri dhe dinjitet. Sot, për të folur për këtë temë dhe më tej për shërbimin e dashurisë, kemi të ftuar në studio atë Nikola Kodelin, klerik pranë Kishës Ortodokse Autoqeparie të Shqipërisë dhe ka përgjegjësinë për mbrojtjen e kësaj mese. A Nikola, falenderoj që jeni me mua në studio. Unë ju falenderoj për ftesën edhe për temën që zgjodhët për sot. A Nikola, Kisha Ortodokse për shumë vite shoqëndet pranë vëllezërve dhe motrave në nevojë. Ku nisi ky aktivitet dhe pse u ndërmori kjo iniciativë? Mensa shërbimi dashurisë ka hapur dyert e saj në vitin 2005. Iniciatori dhe ideatori i kësaj mense dhe këtij projekti social është dhe mbetet kryepiskopi Anastas. Për kujdesja e tij për njerëz në nevojë dhe për këtë lloj shtrese ka qenë gjithmonë në fokusin e tij baritor. Mensa filloi funksionin e saj në vitin 2005 me një familje misionarësh nga Amerika, të cilët e funksionuan mensën për 5 vjet. Më pas ata duhet të largoheshin në detyrat e tyre të reja në Amerikë, u rimor nga grupi grave ortodokse dhe në vitin 2000
e 13, kryepiskopi më caktoi që të merresha me mbarvajtjen dhe aktivizimin e mencës sociale që ka sot në Tiranë. Qëllimi i saj është që t'i vi njerëzve në nevoj, që t'i ofroj të paktën minimalisht një vakt ushqimi të ngrot, të pastër dhe me dinjitet të çdo njeri që vjen dhe troket në dyert e saj. Ushqimin e dim që është baza e jetës, njeriu me bark të zbrazët është shpesher një njeri i dëmshëm për shoqërinë. Nëse duam vërtet të reflektojmë dashurinë tek njerëzit, duhet të ofrojmë të paktën ushqimin bazë për jetën e tyre. Kur flasim për mesën e krijuar nga Kisha Ortodokse Autoqefale e Shqipërisë, na krijohet përshtypja sikur u shërben vetëm besimtarëve ortodoks. Por kjo nuk është e vërtetë. Pra, kjo mesë u shërben të gjithë njerëzve. Shumë e saktë pyetja, mensa i shërben të gjithë njerëzve, pa dallim, besimi, gjinie, race ose ngjyre, sepse në fokusin e Kishës Ortodokse është njeriu dhe mbetet njeriu. Atë mësimdhënia e shpëtimtarit tonë Jezu Krisht ka qenë njeriu. Perëndia u bë njeri për të shpëtuar, thotë, racën njerëzore, për të shpëtuar secilin prej nesh, njeriu. Dhe kjo ka qenë dhe mbetet mesazhi i saj, njeriu dhe ndihma e saj. I ka përcejnë këto loj fobish ose këto loj mendimesh, diskriminuse shpesher që në mendë vinë njërës të ndryshëm, kisha mbetet e hapur kundrejt çdo individit e personi për të shërbyer atyre për nevojat që ata kanë. Në kohën e pandemisë, mendësa shërbimi dashurisë, jo vetëm që nuk u mbyll, por ofroi ushqim për 300 veta. Gjithçka ishte në kujdesin tuaj dhe stafet që shërben aty. Si a dollet atë në kolla, të ofronet shërbim çdo ditë në kushtet e tyre. Çdo gjë ishte në kujdesin e Perëndisë, do të thoshja, sepse ne njerëzit jemi masha, në duart jemi vegla, në duart të Perëndisë. Një përjetim për mua shumë interesant dhe shumë i vyer që la mbresa brenda meje dhe brenda miqve dhe vullnetarëve të mencës. Në mars të vitit 2020 u përballëm me mbylljen globale, u përballëm me mbylljen e izolimin e Tiranës. Në mendje më shkoi menca, të tërë filluan të dëgjenin atë rehatin e tyre sepse u izolon nga punët. Kurse mua filloi të më binin ndjerës të ftohta se si do funksionon kjo mendje tashmë me sistemin e ri. Kur dolën tanket në rrugë për të bllokuar njerëzit, atëherë unë fillova që të lëviz brenda meje mendime. Si do funksionojë menca? Si do vinë njerëzit marrin ushqim? Si do vi kuzhinieria për të gatuar? Si do vinë njerëzit për të shërbyer? Dhe atëherë më lindi ideja që neve do t'i presim njerëzit me ushqim të gatuar, të vendosur nëpër vasketa, nëpër enë ushqimore një përdorimshme, duke pritur ata në dyert e mencës. E hapim mencën në orën 7:30 deri në orën 1, bënim ushqimin gati që herët në mëngjes, në orën 4 ose 5 të mëngjesit, merim zakonisht makaronet, makarona ose dhe ushqimet e tjera, i gatonim, i vendosim nëpër vasketa me bukën dhe i përisnim te dera që mos të kishin grumullime. Vinin e merrin dhe ikin. Një përjetim shumë i vyer. Më kujtohet atë ditë në kishë kanë takuar një nga gratë besimtare të kishës, i kishë ndruar jetë i atë i saj dhe më thot atë Nikola dua të ofroj diçka për njerëzit në nevoj në kujtim të babait tim. Edhe në çfar ka nevojë, më njëherë më vajte në mendje kos. Më tha pse kos? Dhe filloi të lutonte. I thash sepse është një produkt që unë mund ta jap këtë ditë shumë kollaj dhe nuk më nevojitet paketim për të. Edhe nuk më nevojitet gatim. Njeriu mund të jap pilaf dhe kos dhe ata dhe bukën edhe në një vezë të zier ose në një salcice me vete edhe mund ta konsumojnë në shtëpitë e tyre. Dhe filloi të lutonte. I thash pse luton? Baba im thot këto muajt e fundit kanë vetëm kos. Edhe në një herë nuk janë asgjë, nuk është rastësi që u ndodha aty në atë moment dhe që u ndodha aty në moment dhe në kujtim të babait të saj afroi për 4 ditë produktin e bulmetit qumësht dhe kos në kujtim të babait të saj. Do nisin raste të tilla edhe pas një sensibilizim të shumë njerëzve nga kompani, nga individ ose akoma edhe nga persona me një jetesë mesatare që ofronin produkte të shumta për të ndihmuar njerëzit në nevojë. Ndonse në pandemi
funksioni imens u vështirësua sepse u rritën shpenzimet e saj, sepse ne merrnim blinim qese, blinim produktet për të paketuar ushqimin, ishin shtesë e funksionit e saj. Sepse për shtatën periudhës. Atë Nikola, e shoh që jeni shumë i përfshirë në mesën shërbimit të dashurisë. Cili është vizioni juaj për këtë mes? Vizioni është që të hapim një mes tjetër pranë Tiranës. Dëshira ime e madhe për rej disa vitesh është që të hapim një mes në lagjin e kombinatit, sepse është një lagje shumë e madhe dhe me shtresa në nevoj dhe me njerës që kam vërtet nevoj. Vizioni ime është që të bëhet mens bashkohore, me struktura ditore, që të ketë nga mëngjezi deri në mbrëmje, të ketë shërbim social për nësaj, të ketë sala pritje edhe njerës punojnë social që të mund të dëgjojnë, akoma dhe njerës shpirtërorë dhe katekist, që mund të dëgjojnë problemet dhe hallet e njerëzve dhe ti drejtojnë ata për të marë shërbimet e dhura brenda kishës, por edhe jashtë asaj në shërbimet sociale që sot komuniteti, bashkia, qeveria ofron për këta njerëz. Përveç për kujdeseve të nevojave bazike, për motra dhe vlezrit në nevoj, ju kujdeseni edhe për anën shpirtërore. Çfarë ofroni konkretisht? Të dyja këto shkojnë paralele. Njerëzit pasi ushqehen, ose mund ta themi në mënyrë pak më të thjeshtë, ngopin barkun me bukë, kanë nevojë që të shprehen diçka. Shpeshherë qëndroj në mendje dhe dëgjoj problemet e tyre, hallet e tyre. Jo shpeshherë jam i duhur i për të zgjidhur ato, por vetëm dëgjimi që mund të bëj afroj të këta njerëz shpeshherë një lehtësinë. Më thon problemet, hallet, vështirësitë, nevojat e tyre dhe sipas mundësisë ofroj edhe një zgjidhje për këta njerëz, sepse sot njeriu ka humbur besimin tek njeriu tjetër dhe ata tek njeriu personi tek një klerik shikojnë atë ku mund të mbështesin hallet e tyre, ku mund të shkarkojnë në anën emocionale ose mërzitjen e tyre, shpeshherë sociale që kanë në qytetin e madhe të zhurmshëm që thatë në hyrjet e misionit për 1 milion banorësh. Unë them që Menca është një oazë brenda kësaj shkretëtire të madhe që ka sot Tirana. Një oazë i vërtet, afrohen 300 racione nga hëna në të shtunë. Shpeshër në këto semestre këto do rështojshin ditë për ditë, dhe shkonin akoma dhe në kufit e skashmë të ti në Saramu se në Vermosh, në pjesën tjetër. Atë Nikola, si siguron fondet Mensa, shërbimi dashuris? Si mund të kontaktoj një dhurues nëse ka dëshirë të ofroj kontributin e ti sa dhe pak? Akoma dhe në përmjet këti emisioni që ne po bëjmë, janë të shumë të amundësit që dikush mund të dhurojë. Kisha Ortodokse, Autogjefalje Shqipërisë, Kryepiskopati Tiranës ka hapur një llogari bankare në Union Bank. Mund të shkojë dikush në sportelet e bankës Union dhe të dorëzoj shumën për mencën shërbimit dashurisë e Kryepiskopatës së Tiranës, e Kishës Ortodokse Autogjefalje Shqipërisë, mencën shërbimit dashurisë. Akoma mund të blej disa produkte dhe të na vi vetë dhe të na vizitoj në rrugën Qemal Stafa, numërin 155, pranë shkollës së Kuqe. Është një vilë modeste, dykatëshe, ku në katin e parë ofrojmë shërbimin për njerëz në nevojë. Në të kundërt, mund të vit na kontaktoj nëpërmjet telefonit ose Facebookut që kemi në rrjetin social Menca Shërbimi Dashurish Kryepiskopate e Tiranës dhe mund të dorëzoj shumë përkatëse, ta depozitoj këtë në arkëtarja dhe të marri faturën për shumë që ai do të japi të dhuroj për mencën. Atë Nikola, unë më falenderoj që ishit pjesë e emisionit intervista e ditës, ju përgëzoj gjithashtu juve dhe stafin tuaj, në emër të gjithë dëgjuesve, për të punë model shërbimi ndaj njerëzve që bëni, me hirin e Perëndisë në bekimin e Kryepiskopit Anastas, le të shpresojmë që për këta njerëz të bëhet më e mira. Këtë shpresojmë dhe neve dhe urojmë. Faleminderit shumë. Miqtë Radio Sinxhellia, nëse edhe ju dëshironi të jepni kontributin tuaj për mendjen e shërbimit dashurisë, mos ngurroni, sepse lëmosha përmbush njeriu. Kjo ka qenë intervista e ditës së sotme, bashkë ju dëgjofshim sërish nesër. Dashuria është dhurata që i dha njeriu Perëndia. Këtë dashuri japim këtu në mendje për secilin do që troket në derën e saj. Dashuria është një dhuratë hyjnore
që u shfaq njerëzve. Këtë dashuri mundohemi të plotësojmë brenda shërbimit ton, brenda kësaj mence, duke i dhuruar secilit ushqimin e përditshëm. Perëndia është dashuri dhe ne mundohemi që dashurinë e Perëndisë tek secili njeri ta plotësojmë.